Mirëmëngjes. Jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht nëpërmjet titujve në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion ton dhe më pas nëpërmjet telefonit ton të përbashkët me numrin 045 620 601 kemi mundësinë të sjellim këtu pjesë të rëndësishme nga realitetet tona qytetare. Gazeta Panorama sjell titujt Kongresi i Partisë Socialiste. Rama ndryshon qeverinë. Do jem edhe 100 vjet në pushtet. Kongresi i Partisë Socialiste, ndryshimet në qeveri dhe zëvendësimet në kuvend ishin surprizat e kryeministrit Rama dje në Kongresin e Partisë Socialiste. Elisa Spiropali do të zëvendësoj Lindita Nikollën në krye të kuvendit. Rama propozoi Tauland Ballën si ministër për marrëdhëniet me parlamentin, Ervin Hoxhën si ministër i brendshëm, Petrit Malajn në krye të financave dhe Piro Vëngun ministër të mbrojtjes. Në formë batute, Rama tha se mund të rrinë edhe 100 vjet në pushtet, pasi sipas tij, nëse nuk lodhet partia, nuk ka rrugë tjetër qeveria. Reforma në drejtësi është e pakthyeshme, luftë jetike kundër korrupsionit. Wisner flet për përparësitë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diplomati amerikan, intervistë ekskluzive për gazetën Panorama. NATO mbron çdo centimetër territor të anëtarëve. Kina ndimon agresionin rus. U prekën nga ndërtimet informale, lista e 407 pronarve që kompensohen, përfituesit në 5 qytete, vendimi, qeveria dëmshpërblen me para pronarët e truallit. Rezoluta, korrupsioni në tenderet publik, kuvendi, Komisioni Prokurimeve Publike të rris referimet penale. Procedurat, si ndryshon kategoria e lejes drejtimit. Një opinion nga Ben Andoni titullohet Pas Kongresit, Shqipëria më originale se sa vetë trillimi. Nga Bajram Yzeiraj, drejtësia në provë për 21 janarin. Nga Edison Ypi, botohet opinioni me titull Hektor. Portreti, nga Ndriçim Kulla, për një histori të barokes së shpirtit shqiptar. Nga Sejdo Harka, përpjeket për autonominë e vendit. Kombi shqiptar nuk do rrijë qetë për ballë shtypjes e egër. Çfar i shkroi Abdyl Frashëri Sultanit në 1879, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, monopoli energjetik me rroga sa 50 pensionist avullon mbi 11 milion euro për blerje energjie. Raporti, Shqipëria me çmimin më të lartë të energjisë në Europë, flet profesor Fatmir Sheu dhe Lavdosh Ferruni. Energjia është vitaliteti çdo ekonomie që po vidhet me manovrat e import-eksportit. Shqiptarët i shtojnë dhjamin kompanisë të energjisë, teksa duhet të kishin çmime më të ulët të dritave pasi prodhohet nga uji. Ndërkohë që korporata energjetike shqiptare njoftonte se prodhonte 100% energjinë elektrike, në realitet gëllabëroi për blerje energjie 11 milion euro çdo muaj nga taksat e shqiptarëve, që u shkëput dritat në 40 gradë vap. Ose e, ose të, kesh dhe antiregulatori energjetikës mbushin borderot me punësime fiktive sa 8 paga mësuesi, 10 paga polici dhe 50 paga pensioni. Kryeministri Rama, do krijojmë skuadrën e re kombëtare për zgjedhjet e vitit 2025. Partia Socialiste mlodhi kongresin, ku delegatët e Partisë Socialiste votuan për të zgjedhur asamblen e re. Kryeministri Edi Rama, Partia Socialiste e vetmja alternativë. Të gjithë të barabartë para ligjit, ja projektet e reja për mandatin e 4, ndryshimet në radhët e qeverisë dhe kuvendit. Klosi, sot mbledhim grupin parlamentar, mirëpritëm 34.000 antar të rinj. Spiropali, Partia Socialiste do ribëj vetveten. Një opinion nga Sajmir Shatku mban titullin 115 vjetori i Kongresit të Dibrës. Nga Fitim Çaushi, ansambli shtetror shqiptar në Maqedoninë e Veriut, pron e partive. Reformat në kuvend, sot seanse jashtëzakonshme në kuvend, votohen ndryshimet në qeveri, ja si do përzgjidhen kandidatët për deputet të 2025-ës. Abuzimet e krifësës me fondet, denoncimi, shtohet lista me përfituesit nepotik të incineratorve, zyrtarve dhe investitorve strategjik që gëllabëruan miliona. Flet doktor Enrico Cecho, turizmi në Shqipëri po dështon nga mendësia korruptive, mungesa e mbështetjes nga shteti
dhe organizimi i dobët. Frank Shkreli, ish drejtor i Zërit të Amerikës, nga historia e marrëdhënieve amerikano-shqiptare. Në 25 vjetorin e Zërit të Amerikës, 13 maj 1976, thirrjet e zyrtarëve të lartë amerikanë të asaj kohe, qeveria amerikane dhe populli amerikan shprehin edhe njëherë interesimin e tyre tradicional për popullin shqiptar. Si thirrjet për miqësi me Shqiprinë binin në vesh të shurdhër të Tiranës zyrtare komuniste, teksa shqiptarët dënoheshin nga regjimi komunist thjesht se dëgjonin zërin e Amerikës. Të huajt glabërojnë vendin. Kinezët dhe turqit gëzojnë konsensionet e bakrit, floririt dhe metaleve të shtrenjta në Shqipëri. Si shteti zgjati me 10 vite partneritetet publike-private për kompanit që fitojnë miliona nga nëntoka, ndërkohë që po helmojnë me inerte lumin fan dhe 10 fshatra në fusharës. Not, Paris 2024. Olimpizmi botror zhvillon edicionin e 33 veror në delegacionin shqiptar dhe dy notar kampion. Presidenti i Federatës Shqiptare të Notit, Agim Qiraku, sukses e kampionve. Në 8 notar garues, Sidni Hoxha dhe Kaltra Meqa, më të mirët. Gresi Kojaku në garë të martën. Mozek dhe aktualitet, mjekësi, zmadhimi prostatës, simptoma dhe trajtimi. Ushqimet që ju mbrojnë nga ataket dhe mpiksja e gjakut. Zabita Metaj, ngjarjet historike të Korrikut për rilindjen kombëtare. Xhahid Bushati, Nefail Piraniqi, aktori i dramave Shtrëngata dhe Tirani i Padovës. Bektash Bejt Sakrani, ministri Thesarit që ngriti shtetin i cili e vrau. Si u bëri analogji poetëve pers në moshën 15 vjeçare? Janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, ndryshime në kabinet, bien Balla, Peleshi dhe Mete, zëvëndsohen nga drejtor. Kryeministri ka shkaktuar tërmet në qeverinë e tij. Tre prej ministrave më të rëndësishëm të kabinetit janë larguar pa ju diskutuar pozicioni. Ndërkohë që shefi i qeverisë kishte surprizë për tre ministrat, gradoi tre drejtor në krye të dikastereve. Iku Tauland Balla dhe në vendin e tij shkoi Ervin Hoxha. Piro Vengu zëvëndsoi Niko Peleshin, ndërsa në vend të Ervin Metës shkoi Petrit Malej. Eliza Spiropali propozohet si kryetare e kuvendit. Kongresi, Rama i sigurt për mandatin e 4, sulmon të paudhët e ti dhe opozitën. Kryeministri Edi Rama tha se mandati 4 është i sigurt, pasi si pas ti nuk ka rival. A i ka sulmuar opozitën lidur me situatët e shkaktuara në bashkinë e Tiranës. A i ka qeni prerë për ata që fusin duart në gjepat e shqiptarve. Dje Rama publikoi portalin ku duhet të aplikohet për deputet të rinj. Vere re në fuqinë e vjetër është rubrika ku zakonisht sjell shkrimet e tij Roland Qafoku. Analiza e tij sot quhet Tuneli i Llogaras. Nga Thomas Edsall, çfarë do të thotë aleanca Trump-Vance për Partinë Republikane? Editoriali mban titullin France 2024, mrekullia sportive e gjërave olimpike, e lojrave olimpike. Në brëndësi të gazetës Fjala sot është suplementi shëndetit. Alkoli shëndetësor nuk është e vërtet që një gotë verë bën gjak të mirë. Dieta e artritit, ushqimet e shëndetshme që mund të shkaktojnë simptomat e dhimshme, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, qelet me titullin Rama reformaton qeverin, detajet dhe analiza. Kryeministri Edi Rama njoftoi ndryshime në qeveri dhe emërimin si kryetar kuvendit të ministres aktuale të shtetit për marrëdhënie me parlamentin, Eliza Spiropali. Ndryshimet në qeveri të propozuara nga kryeministri pritet të marrin miratimin e kreut të shtetit Bajram Begaj. Nga Ardit Bido, bëtoj shkrimi dy fjalë për ministrin e ri të mbrojtjes, Piro Vengun. Përpjekje për të nxjerrë Piro me komësi greke, është në vazhdim e përpjekjeve për të nxjerrë grek në origjinë, gjashtë fshatra ortodokse shqiptare të zonës minoritare. Pakti për listat e kryetarëve ngre shqetësime për zgjedhjet e vitit të ardhshëm.
pas ndryshimeve në kodin zgjedhor që u jep dy kryetarëve të partive të mëdha të drejtën e emërimit të një numri të madh deputetësh në parlamentin e ardhshëm, partitë e reja paralajmërojnë një betejë në gjykatën kushtetuese. Paris 2024, skandali, në lojrat olimpike Shqipëria çoi me flamur imitim kinez. Çfarë rrëfen atletja Luiza Gega? Ajo nuk ishte pranishme në ceremoninë e hapjes. Fondet publike, burgjit marit më shumë vëmendje se shkolla. Zjarët vlor, operimi landfillit, pengi ministrisë mjedisit. Pakti i listave, fansat në Facebook masakrojnë Berishën. Rubrika e shëndetit, si të ullin tensionin i gjakut në përmjet frymëmarjes. Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, mund të lexoni trupi Fatjon Harizit e ndej një mister. Trupi ti nuk tërhiqet dot nga Serbia. Familjarët apel janë titujt në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, jap se u larguan Ervin Mete, Tauland Balla dhe Niko Peleshi. Nga blokimi firmave, deri te divergjensat për shkarkimin e Muhamet Rumbullakut. Edi Rama shkakton ciklon në qeveri. Shkarkohen Balla, Peleshi dhe Ervin Mete, tre emra të rinj në kabinet. Ja kush janë ministrat e rinj dhe kush e zëvendëson Lindita Nikollën në krye të parlamentit. Sot votohen dekretet e presidentit në seancë plenare. Rama hedh deputetët dhe ministrat e Partisë Socialiste në gojën e strukturës posaçme antikorrupsion. I sulmon ashpër dhe u kërkon të japin llogari për zullumet. Paralajmëron spastrim radikal në listën për zgjedhjet e 2025-s. Ja mesazhet që lëshoi nga Kongresi. Spartak Ngjela zbat detajet e forta. Ka dokumente që zbulojnë se Sali Berisha është agent i Greqisë. Ja prova tronditëse që ka ardhur nga Kalifornia që çon pas hekurave ish kryeministrin për dosjen përvoluese që ka hapur SPAK. Bomba e avokatit i Dajet Beqiri. Struktura e posaçme antikorrupsion pa përgatit arrestimin e Ilir Metës me akuzën e pastrimit të parave. Dosja e shpenzimeve për ndërhyrjet estetike dhe lobimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë mbyllur. Priten kërkesat për gjykat, drejt përfundimit edhe çështja Chase Dia. Ja kur do të vijë ambasadori i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë dhe kush e kërkon eliminimin fizik të Donald Trump? Rrëfehet John Bolton dhe zbulon sepse Kongresi Amerikan nuk e ndalon dot presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të tërhiqet nga NATO. Ja si dy vendimet e hapura korruptive me bekimin e Belinda Ballukut po shkatrojnë dhe falimentojnë mira biznese, gjoba të paligjshme dhe pengim të lirisë së lëvizjes më keq se në komunizëm. Zbardhet dëshmia në strukturën e posaçme antikorrupsion që nxjerr zbuluar lidhjet e Arben Ahmetit me Klodian Mërtirin. Dalin për herë të parë detaje nga aksidenti në Kumanov, ku mbetën të plagosur pasi humbën avionin për në Rumani, si erdhi i mori ambulanca nga Shqipëria. Banorët e Dukatit në këmbë për ujin që kërkon të marrë Samir Mane, zbulohet marrveshja e errët me firmën Gjikuria, qytetarët denoncojnë aferën. Plas skandali, ja si qytetarët zhvaten nga hajdutët e fondit Besa, 5 persona dërgohen për gjykim. Prokuroria e Tiranës zbardh skemën e mashtrimit. Olsen Gripshi, veprat më kuptimplota të fondit të Galerisë Kombëtare të Arteve të periudës moderne në ekspozitën që ndërtur breza artistësh. Në rubrikën Komend dhe Analizë, nga Agoneza vjen shkrimi Dukati i Gjakosur. Nga Bardhyl Beko, o burra të gjithë në luftë, të shkatrojmë me zjarë dhe vrasim me plumb. Nga Hajro Limaj, struktura e posaçme antikorrupsion dhe kontrolli i lartë i shtetit, dy çlirimtarët e vërtet të Shqipërisë. Në rubrikën Rajon dhe Bot të kësaj gazete veçohen titujt Ditë të zeza e presim Vučićin. Serbët kundërshtojnë ndërtimin e minierës së litiumit. Një shoplak ka ardhur edhe nga opozita. Jap se 10 gushti do të jetë vendimtar për qeverinë. Armët amerikane zhvendosen në Evropë. Rusia dhëm për dhëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vladimir Putin kërcënon perëndimin, jap se një krizë e re raketash rrezikon globin. Problemet ligjore përndjekin Donald Trump. Manjatit po i shembet toka nën këmbë para zgjedhjeve. Ish prokurori publik do të udhëheqë një gjyq të pamëshirshëm kundër tij. Ja çfarë pret ish presidenti në shtator. Hezbollahu shkel vijat e kuqe. Sulmet e fundit po hapin dyert e ferrit në lindjen e mesme.
Netanyahu aktivizon planin e hakmarjes, japse lufta rizikon të zgjerohet së shpejti, janë titujt në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, qeveria, ikën Mete dhe Peleshi, Ervin Hoxha, ministër i brendshëm. Eliza Spiropali caktohet kryetare e kuvendit pas dorëheqjes së Lindita Nikollës. Surpriza, Pirovëngu emërohet ministri i mbrojtjes, Petrit Malej i financave, Tauland Balla bëhet ministër shteti. Rama kritika ndaj deputetëve të Partisë Socialiste. Dembel, në bazë vetëm për ca foto. Kryeministri, dashakeqës kafenesh. Kongresi i Partisë Socialiste. Rama, kush fut duart e xhepat e shqiptarëve, adresën në SPAK, në strukturën e posaçme antikorrupsion. Zëri Amerikës, emra jo politik. Lëvizje që do shtrihet edhe tek deputetët e rinj. Saljani, gjetjet e komisionit për Teams quan ballën dhe çuçin në giotin politike. Kongresi, ndryshim emrash vetëm për makiazh. Nga Artur Ajazi, botohet opinioni ditës me titull Deputet nga Hiqi. Nga Andi Bushati, ndryshimet e ministrave si përdhosje e kongresit. Valbon, alpinisti humbi jetën, shërbimi i kërkim shpëtimit të Kosovës, Shqipëria nuk ofroi helikopter kur i njoftua. Sezoni verës, vendi në thundrën e zjarreve, Vlora mbulohet nga tymi toksik, vijon të jetë rënduar situata në zonën e mbetjeve. Një dosje nga Fatos Veliu mban titullin Hetuesi, Bekir Balluku në qeli më deklaroi për materialet që e kryqëzoi Enver Hoxha. Një opinion nga Agonezhë titullohet Dukati i Gjakosur. Të janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Ex Libris në faqen e parë titujt Bajroni si frymëzues i temës shqiptare në art. Është një studim nga profesor doktor Ferid Hudri. Kjo kontestë është mbajtur në konferencën shkencore ndërkombëtare Bajroni dhe bajronizmi në botën shqiptare, organizuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve e Kosovës dhe Akademia e Shkencave e Shqipërisë. Kadare, për një vepër universale, një shkrim nga Fatmir Alimani. Çfarë është një lexim plazhi, shkruan Chelsea Enen. Nga Ballsor Hoxha, ishte kadare, edhe në këtë ishim edhe ne. Mbi gjenin distancën dhe vetmin e kadares, një studim nga doktor Skënder Kariqi. Vizionet mreslënse të Henry Moore të Londrës gjatë blicit. Fotografi shquar Shkodran Ded Jakova, një shkrim nga Qerim Vrioni, nga Elektra dhe Stefan Çapaliku, shije, pije dhe aroma në letërsin dhe artin shqiptar. Shënime mbi librat, Moti i Madh, një libër sui generis i Shuteriqit, vjen në vështrimin e Feride Paplekës. Nga Dimitër Pojanaku, mbi librin Mledhësi i Mjegullave të poetit Sami Velçani, vjen shkrimi Një dhëmbje nga toka për qjellin. Nga Mikel Gojani, libër që dëshmon studimin cilësor të kryeveprave të letërsisë sonë, bëhet fjalë për librin e Anton Nik Berishës, rreth disa kryeveprave të letërsisë sonë. Nga profesor dr. Klara Kodra, udhëtim në poetikën e një autori bashkohës, Spiro Gjoni, udhëtimi letrar i Sazan Golikut. Biblioteka është rubrika ku vinë autorët me krijimet e tyre, nga Roland Gjoza vinë prelude poetike, nga Artur Spanjoli, mërgata e korbave, nga Flamur Topi, homo sapiens në qytetin që nuk sheh, nga Ariola Zadrima, po të duhe unë, nga Arben Meksi, si gjithmonë vjen një karikatur në numrin e radhës të gazetës Ex Libris. Gazeta Mbretëreshe e Shëndetit, si edhe në mjaft informacione të rëndësishme nga mjekësia dhe shëndetësia. Alarm, sëmundjet e veshkave, epidemia në rritje. Nga profesor dr. Kim Drasa, impotenca para lajmërim për infarkt dhe rrezik për kancer prostate. Dhimbja e gjurit dhe trajtimi i dhimbjes, nga teknik radiolog Isuf Ferizoli. Nga dr. Lauren Kraja, kolitja duan pirsit, shenjë jo e mire organizmit. Nga dr. Isti Dankshi, pa gjumësia dhe kurat për të rikthyer atë përsëri në shëndetin tonë. Çfarë ndodh trupit nëse mbani kondicioneri ndezur gjatë gjithë ditës? Ka doktor Mahmut Ozdemir, përfitimet shëndetësore të ullirit, janë tituj në faqen e partë të gazetës Mbretëreshe e Shëndetit. Gazeta Panorama Sport, Bërdariq, Vllaznia duhet shkundur, do ndryshojmë.
Testi i parë pas Europës vulloset nga supergoli i Qatos. Trajneri pret afrimet e duhura. U tregojmë tifozve një futboll sulmues dhe minimizojmë gabimet. Murata i largohet pas 3.5 vitesh. Elton Marini, Partizani konfuz në mercato. Mes fushori nuk gjen akordin për rinovim dhe pritet e flamurtari. Ish drejtori analizon të kuqt. Nuk shfrytëzojmë sulmuesit. Ndihet edhe mungesa e Sotës në mbrojtje. Dueli luksit, Napoli shumë i fort. Egnatia kthehet me 4 gola nga Italia. Blut, Dinamo bind me Regjanën. Bardhi, më pëlqeu Grinta. Tirana, Bledi Shkëmbi shijon fitoren e parë. Bardeblut mundën në Polonin. Shitjet e klubit mbajnë peng për forcimet e tjera. Sfida me Bylisin, barazim dhe tension në Elbasan. Bordin, ja çfarë na duhet. Paris 2024. Shqipëria e nis dobët, Kosova fest me argjend. Ndeshja në Shtetet e Bashkuara Amerikës, Milan i thyen City-n. Fonseca herët për bilance. Trisi kampionëve, Interi dhuron spektakël. Aslani vetëm fillimi. Prapaskenat, Vlahovic qëndron te Juve, nëse heq dorë nga milionat. Reali dhe Barça, Endrik prezantim mes lotësh. Flik fikson skemën. Janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, unë juftoj në numrin tonë të telefonit 045 620 601 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.